Pas përfundimi të provimeve të maturës dhe atyre të lirimit, kanë dalë rezultatet për ndritoris arsimore në durës. Në qarkun e durësit në 29 shkollat të mesme, janë paracitur 5.375 maturant, të cilët kanë plotësuar formularët A1 dhe A1Z. Formularja një është plotësuar online dhe gjimnazisët kanë hedhru në të të dhenat personale dhe ato shkolore. Maturantët janë nështruar tre provimeve të detyruare në fillim të muat qërëshor, në atë të lëndës e matematikës, gjurë shipe dhe letërsi dhe gjurë huaj. Nga këta maturant, 2937 për tyre kanë kaluar këto provime dhe do të, të ndjekin arsimin e lartë, ndërsa 812 kanë betur për vjeshtë. Për maturantët pritet të dalin rezultatet e provimeve me zgjedhje, ndërkohë gjatë muajit qershor, ata që janë ushtruar provimeve të lirimit janë edhe nxënësit e arsimit nëntëvjeçar. Në provimin e gjuhës shqipe janë paraqitur 3387 nxënës, nga të cilët 3264 kanë kaluar dhe 16 kanë mbetur, ndërsa në provimin e matematikës kanë marrë pjesë 3398 nxënës, ku 3014 kanë kaluar dhe 263 kanë mbetur. Diferenca në numër e fëmijëve që kanë mbetur krahasuar me dy provime e lartë për Vjen si pasoj e faktit që lënda e matematikës është një lënda e vështirë dhe fëmijët gjithë një e mëtej për për largohen nga lëndët shkendësore duko afruar të këlëndët shoqërore.